është filma partizan me Gjerman me Altia. Hajgara zban me poshtë e kryeministrë. Nuk shitet në Kosovë kjo. Ajo të, aja ka shita atje në Serbi, e ka bon, i ka bon. Po shpër mu që di nivelli intelektuar ku ka ra atje. E për cili shumë atje, të zhvillime e opinionit publik atje. Nuk isha pas qef kur me po venin tema të nivell që shumë. Të diskursit të fjallë. Haj ka pun, qëni ka për qënet njëri e shëni ku ka ra. Ne nuk uzena me liu këtë pun. Shë qëni edhe, për du me dalë. Haj për një shpër, se pasi që opozita në vagonin e gjumit po kërhat, aty përshesi opozit sindikatën. Sindikatat. Dëmi ra sindikatave, nëse sukur opozita në gjumë... Me disciplinu katar, opozitët, posi, ja, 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 opozita në gjumë. Ska nevoja tu, a ka një mund këmi shti në gjumë, a vetë aso a janë gjumë. Sindikatën në tira, nëse e thënë sindikatën ka marrë të ju. Si ta krynë, nëse e krynë me sindikatën, jo e po ju në opozitë. Ma shumë opozitë ka në për media, kuptimin konstruktive. Konstruktive, që opozitë kuptimin e kritikës jam të forse. Apo dhe unë që ashtu është edhe unë opozitor, një temë opozitor. Ta mendon komë na qunë bojka, që ka me bojka? Nuk ta shikirën që pa për me Ramonin. Ata dy ka është një gjëmë, atëre, atë sojnë... Do të me në thy. E ta shpëtë me do të të tema, që gjënë e alin. Kryeministri Kosovës është në dialog. Prej prioritetit shtati ka dali pari, kemi thonë që kemi pas dialogun kryesorë dhe kësa do quhët e bjen veç me dialogun. Aktualisht, kryeministri Kosovës, asë një kryeministri dhe me tani, nuk o më ma involvum, me hup ku ma shumë sa që të hup Albini shtash në... Sepse as pas në partneret nërkomtarës kanë qenë ka shtë involvuar. Jo, jo, në konë. Dhe situata s'ka qenë kështu geopolitikisht. Jo, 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 në konë. Dhe tash, po tash edhe zhvillimet, po dohet me shumë. Prezenca s'ka qenë ka shtë dinamike nërkomtare. Ka qenë prezenca dinamike nërkomtare. Ka qenë situata dinamike nërkomtare, ju atë qenë interesuar të ndigjani. Sepse këni pas tjetër e rëtime. A të kështë dhe me pojët me shni? Ska i dërësë uaj? Ishë në rrugë në protestë. Ishë të shtë vërë, ka qenë involuar, ka interesuar për për shumë e po. Po kjo është para gjykim, sepse ka përsirë dhe ka interesuar. Dhe gja, ka qenë involuar dhe...